Të lutem për gjyshen blogere përmetare Lule Batini, ju duar profite. Heftova këtë gjyshe, sepse me këtë celularin në dorë, ato ditë të vështira të përmetit, nuk ka makinë. Mundohej me furgon, shkonte në banjët e bëjës dhe filmonte, dhe thoshte ja ku është uji. Si thoshin, më fakt do të atem, ikmi plak kurve. Kjo ndërkohë është pa burr, është virgjëruar nga para. Pra, ti mos të mërdite më thoshte pas skenës, ore, si bën ball atyre kërcënimeve dhe sharje. Po ja ku jemi, hajde më na prisni. Hajde më të bëhemi dhe ne si partizani që është nga mbrapa. Të falenderoj në emrin e përmetarëve që bën një punë të mrekullueshme. Mikrofoni si vjen pa mikrofon, si e mësuar me mikrofon, s'ke faj gote. Je 20 vjet beqare, ku e ka unë 21 vjet, më faq që ta ngra një vit. Mi mbrëma përmeti. Lule Batini, gjyshja blogere që bën një punë kryevepër, tani si e kemi Instagramin, Lule Batini, urgjent, bëheni follow, TikTok mu si e kemi? Lule Pjeshk. Lule Pjeshke. Si e kemi se Lule Pjeshk. Lule Pjeshk. Ju lutem në Instagram bëni follow. Ta arri 1 milion, çfarë ka më shumë enca se Lule. Rrotullohu një nga inati ta marrë vesh. Duar trokitje, ti vetesh një vajzë energjike, faleminderit që promovon qytetin tënd, se ti je vajzë qytetit, që ne nga fshati të ardhur. Dhe çfarë do t'i thuash publikut? Jam krenare, që jam përmetare dhe Pa mirë mikrofonit, lutem. Që reklamoj qytetin tim, dua shumë. Vajte goja mikrofonit. Më në domë. Po jo se të dëgjoj njerëzit. Tani, ma thuaj mua mos sa thuaj të këtyre. Paguan greku, izraeli apo Soros? E njeh Sorosin ti me Soros. Soros. Më duket se Sorosi se Nga New Yorku vjen paraja në Meiden lagjën tënde. Të tërë din se marr para. Po faktikisht nuk marr as. Ti nuk merr para, ti merr dollar, apo jo? Dollar. Euro, pranon çdo gjë. Pranoj po. Dramia që dalja që çfarë. Tani, e solla gjyshe Lulen këtu, gjyshe të shkon për një mesazh. Kushdo që e do me shpirt qytetin vendin, të gjithë ju që keni ardhur nga Sarana, Tropoja, Tirana, Pieri Lushja, Kosova, bëjni këtë gjë siç e bën me pasion kjo vajzë, sepse nuk gënjen. Përdor filtratimi? Dale të shikoj, jo më mirë, s'ke nevojë për filtra. Ti je natyrale o goce. Edhe një përshëndetje. S'ka si origjinali, Po tani përshëndes me ratë. Po mbaj mikrofon se nuk dëgjohesh më lehtë. E më mirë tani. Dëgjohesh mi se do publiku të dëgjojë. Do publiku. Përdodi. Faleminderit ty Jen që më respekton. Vazhdo se më çmund celularin. Faleminderit për metit dhe të gjithë ata që më kanë qef dhe më thonë. Faleminderit Lule që na kënaq me videot e tua origjinale pa filtra. Të falenderoj, po ti nuk do ikësh pa ftuar në fillim vëllai. Ata kanë bërë të gjatë nga Tirana, vëllai motor. Janë 2 këngëtar, të talentuar, simpatik, dhe vinë nga Tirana, ftojnë me Duar Trokitje, Klejti Mahmutaj. Ju lutem Klejti Mahmutaj mikrofonin dhe kënga në sfond se ti e nona. Duar Trokitje për Klejti. Mi mbrëma për metin. Mi mbrëma dhe mirë se erdhët, e di që ka bërë të gjatë e lodhur. Jam për metin. Era parë. Tani beqare po i mërtuar. Aty në mes. Do bësh dëndër për meti, ke qërë. Kemi çupa të bukura. A shumë? Jo vetëm të bukura, dhe të mira. Po janë bukura janë dhe të mira. Me 3.200 euro bëm blesërin, gjyshe Lulja. Skena është për kjeni, faleminderit, pastaj kemi një tjetër surprizë. Faleminderit, jo, më falë, një joftim. Pasorës 11 dhe kemi after party, skena e 2 të